jemi betuar. Në Shqipëri ka lindur fëmija i 8 pa infektuar nga virusi HIV dhe pse prindrit kanë qenë pozitiv. Për drejtuesin e shoqatës së personave që jetojnë me HIV-AIDS, Olimbi Hoxhaj, kjo është një histori suksesi për vendin tonë, sa i takon para ndalimit nga nënat e fëmija. Nuk ka raste të lindur ose të infektuar nga nënat pozitiv në këtë vit. Ajo që mund të përmendim këtë vit është që kemi lindjen e bebit të 8 që është negativ nga prindër pozitiv. Dhe kjo është ndër historitë e suksesit në Shqipëri, në kuadrin e programit të parandalimit nga nënat e fëmija. Hoxha i bën të ditur se duke filluar nga viti i ardhshëm, për herë të parë në Shqipëri testi HIV për gratë shtatzëna do të ofrohet falas. Vitin tjetër, mbas janarit, do të pilotohet vitin e parë me mbështetjen e fondit global dhe pastaj do të futet si një testim rutin dhe do të ofrohet aty ku janë nevojat, pra në këshillimorët e nënës dhe të fëmijës. Aktualisht në vendin tonë për këtë vit janë regjistruar 81 raste të reja të diagnostikuara me HIV. Hoxhaj pohon se shqetësues është numri në rritje i rasteve me vdekje. Kemi 81 raste të reja të diagnostikuara me HIV, nga të cilat 57 janë meshkuj, 24 janë femra dhe kemi dhe rastin e një fëmije në moshën 7 vjeçare. Numri total i rasteve është 1090. Deri tani, si vjet kemi 15 raste vdekjesh, nga të cilat 3 janë nga rastet e diagnostikuara këtë vit. Faktorët kryesor kanë të bëjnë me diagnozën e vonë, pra në përgjithësi 70% e rasteve hynë në terapi në një diagnozë të vonë. Sa e takon rrugëve të transmetimit predominon ajo heteroseksuale, por nuk mbetet pas as ajo homo ose biseksuale që mbetet e paraportuar për shkak të fshehjes së këtyre marrëdhënieve. Është karakteristik fakti që nuk raportohen në momentin e testimit ose që plotësohet formularin, nuk raportohen orientimi seksual ose sjellja seksuale që ka sjell infektimin e individit. 1 dhjetori përkujtohet në të gjithë botën si dita ndërkombëtare kundër HIV-AIDS.